Këta fëmijë do t'u bashkuan këtë të mërkur një prej aktiviteteve të organizuara në kryeqytet. Për të qëndruar afër tyre në këtë ditë, pranishëm ishte edhe kryetari i komunës së Prishtinës përparim Rama. E mungesës së hapësirave publike të dedikuara për fëmijë, ky premtoi se do t'ju vi fundi. Ne tash si qeveria e re lokale në pik kyçe qendrore kemi transformimin e Prishtinës të marrë si pik kyçe fëmijën. Rama ka theksuar se në 4 vjeçarin e ardhshëm 7 shkolla do të rregullohen, ndërsa 50% prej tyre do të bëhen me qendrim tërditor. Kemi 7 shkolla në program për me zhvillu gjatë 4 vjeçarit të ardhshëm. Po ashtu normal me 50% të gjitha shkollave me bërë shkolla tërditore. Aktivitete pati edhe në nivel të institucioneve qendrore. Presidenti Avjosa Osmani gjatë ciklit të vizitave në për komunat e Kosovës në pej ndaloj edhe një ekspozit të përgaditur për fëmijet me nevojat të veçanta. Por të gjitha premtimet që u dhanë ndër vite për ta nuk mjaftuan që fëmijet të ndijen të lumtur. Kjo pasi që edhe më tutje të miturit vazhdojnë të ndijen të pasigurt. 7 nga 10 fëmijë në Kosovë raportojnë se ndijen të dëshpruar. 7 nga 10 fëmijë në Kosovë raportojnë se ndijen të mërzitur dhe të dëshpëruar. Kjo duhet jetë një alarm për institucionet që të veprojnë sa më shpejt, të informohen më shumë nxënësit për shërbimet e shëndetit mendor që ofrohen në komuna, të bëhet një analizë thellë psikologjike përpara formulimit të kurrikulës dhe plan programit mësimor. Ky raport i Save the Children në ditën e fëmijëve u tha se do të shërbejë si udhëzues për fëmijët. Ky raport ka me qenë një mjet që fëmijët kanë me përdor për me i qupër para ato pikpamjet e tyne dhe rekomandimet e tyre se si ata dëshirojnë t'i shohin të drejtat e tyre si dhe respektimin e tyre në Kosovë. Si pas këti raporti, fëmijët ndijen të dëgjuar vetëm gjatë fushatës elektorale. Si çdo fest tjetër, edhe kësaj radhe Petrol Company u adresua te Spitali i Pediatrisë për të festuar me fëmijët që mjekohen aty. Ky aktivitet u realizua me disa aktorë kosovar.